Du ble kjøtt til jul. Ja, til jul. Hvor la du? Si dhe mirë se vini në një tjetër vlog. Siç e keni parë, kemi vajtur të bëjmë mëngjesin, u ngritëm shpejt sot në fakt. Edhe erdhëm pak tek parku me Aaron. Edhe do t'ju marrë me vete edhe sot. Ron po luam pak këtu se shqyrson që nga shumë ditë e mirë edhe është diell. Kështu që do dalim të luajë edhe pak edhe pastaj do vemi në shtëpi. Në bazë do vemi të presim flokë, do më thënë Aaron do pres flokë se un i kam prerë, kështu që ej, ne erdhëm në shtëpi. Në fakt kemi aq shpar se Aaron hungri bukë dhe fjeti. Ishte super i lodhur se është e repar që ngrihet kaq shpejt. U ngrit në orën 8, po që zakonisht flet deri në orën 9. Ça po ha ti? Ça po ha? Ça po ha ore? Po ha bukë. Aaron po ha bukë integrale. Edhe kështu tani duhet marrë me sapun, ndërkohë flokët e mia nuk e di domethën. Dua të mbledh sa lavatriçe që i kam hapur, edhe vendosa të tjera se sot shqyrë zoti ishte kohë e mirë edhe sa herë që është diell mundem të shfryzojmë këtë kohën edhe me vrap laj thaj domethën se kur shkoj keq domethën s'kan ku të thajnë. Dhe më vonë do vemi që të presim flokët e arën, e pastaj besoj se do vetë të bëj pak shpes me perime, se nuk ka më perime. Këtë periudhë që po bëj që po mbajmë regjim dhe unë dhe Olti, po ham shumë perime. Edhe në fakt kemi parë që nuk po blejmë butallishe, edhe po kursejmë dhe lek nga kjo anë, sepse nuk blejmë gjëra që blejmë përpara. Por që harxojmë shumë lek me fruta dhe me perime, sidomos me perime, sepse çdo gjë që gatuaj si drek si dark duhet të ketë perime patjetër, kështu që nuk është se kushtojnë edhe pak tani. Por që të paktën kursejmë lek me gjërat e tjera që s'po i blejmë. Kështu që do vemi të blejmë perime pastaj në qoftë se është ajo gruaja që vete gjithmonë, që ka perime bio. Edhe do prisim dhe flokët e Aaron, kështu që po, tani do ikim merrem me sapun sepse vajti vonë dhe duhet që të kaloj edhe një fshes këtu në shtëpi. Eshëm jemi gati për të dalë, prit pak çoke veshur, tregoj pak xhaketën e bukur. Prit të shikoj çik xhupin. Kto pak mbrapa. Gjira ti Aaron. Gjira ti. Këtheu që të shkoj xhupi. Këtu, këtu, këtheu, këtheu, këtheu. Është Spider-Man! Nga brapa, frit! Wow! Jesë shumë i bukur. Mbyllë, këtë mbyllë, mbyllë. Mbyllë, jo, bolë, se s'do veshën vetëm roba, Aron. Okej. Do i lënë këtu, okej? Do i kënë të cao? Si! Ok, dhe unë më në fund jam gati, thjesht vesha bluzën, do kem njëta rroba që kisha para dite, sepse xhaketa vishet dhe tani mbas dite, sepse nuk është se është shumë vapë dhe ai shumë ftohtë. Edhe do të zbresim dhe mi të presim flokët, shpresoj që Aaron të rri bravo atje, por që zakonisht ka ndonjë gjithmonë mirë, kështu që nuk është se kam shumë rakun. Edhe do vi dhe Olte, siç e thash, besoj se do vemi të blejmë sa fruta dhe perime, edhe kështu do shihemi pak më vonë kur të vemi atje. Pak fort. Hej, ne jemi në makinë, do shkojmë pak të bëjmë shpezën. Shpezën vetëm me fruta dhe me perime, se në fakt s'kisha më asnjë gjë në shtëpi.
Jam e Oltin edhe tani do vim të marrim Bakajron se është në park me kunatën time. Kështu që po do vim të bëjmë pak shpezë, të marrim disa gjëra që na duhen. Kështu besoj se do ju bëj një supermarket haul të shkurtër, të vogël, sepse kur vëmë i bëjmë shpezë me fruta perime nuk është se marr shumë gjëra, por që tani që kanë filluar të bëjmë këtë regjimin bashkë me Oltin, po ham shumë verdura. Edhe mbarojnë shumë shpejt. Kështu që dy herë në javë më thon duhet blejmë verdura. Dhe Aron tani ka filluar që po i ha shumë dhe frutat, po dhe verdurat. Në fakt ishte një periudhë që nuk po i hante më, nuk po hante më ushqimin. Tani po i ha shumë dhe verdurat, shqyr zotit, shpresoj që të vazhdoj kështu. Do të thon thjesht ja zihej edhe i ha dhe brokoli dhe barbunja, çdo gjë do të thon. Por që është fiksuar dhe me frutat. Edhe më mirë kështu, sepse nuk i jap gjëra që nuk i bëjnë mirë. Tani po pres Oltin makinë, sepse është vajti të marrë lek, edhe do dëshimi pastaj. Ja ku është majmuni. I pi vetë aty. Polin, to polin, ngi, pata, polin. Pra, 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 mi sporcate! Ba! Ba! Ma! Ok, ne sapo kthehemi në shtëpi. Edhe Oltin ndërkohë ka vajtur gjithë parkim, sepse këtu te zona jon është shumë rrëmuj për gjithë parkim, vërtet edhe duhet të bësh një orë xhiro. Halo, më shtu mbrapa i që të luan. Pas ta do i bëj supermarket holi me gjëra që mora, sepse janë makina akoma dhe kur ti bjerë Olti do e u të regoj. Nuk është e mora shumë gjëra pak, se nuk gjeta shumë, sepse vajtën dhe vonë, është mirë që të vesh shpejt kur e hapi në mëngjes, po që gjithësi për një javë, për 4 ditë, 5 ditë, besoj se mjaftojnë. Edhe kështu tani pa u mërkot do të filloj të gatuar në një gjës, sepse jam e super vones, edhe pas ta do ju të regoj shpezën, si që thash. Ok, më po përgatis të mishin e pulës për dark. Është i mbushur me prosciutto brenda dhe me djath. Edhe do më thjesht të shtoj këtu me perimet. Kam hedhur të fëtë të gjen. Kam hedhur kungu, karota edhe qep. Edhe peska. Edhe të tjerë do të pushim pak të dark. Të vetë në pak do i hedhë pak të ujë. Erdi shpeza tani edhe po i vendosja në frigorifer në fakt arrova që të bëja video. Edhe jo të rëgoj që i kështu me vrapë se qëfar mora. Mora tre nga këto qëtrioli salatorët edhe i duke shenë të mirë. Tre patërgjane, këtu janë gjukinet, dhe kunguj. Edhe një kile nga këto. Morëm disa banane po i hëngërën fëmijët e parku. Këtu ka limona. Këta limonat ishën shumë të mirë dukeshin, por këtu me sa shohë. Por që gjithë se si më duhet vetëm ajo që ka brënda, do t'ja hojsh lëkurën. Këtu ka domate, për të bërë një salat tani për drekë, edhe këtu janë mollët, nuk e di këtu janë mollët e mija të preferuara. Ka një super shije, edhe më përqenë vërtet shumë. Mora një gjusën kungulli, që ta bëja me... O me makarona, o me orisë, përqenë shumë. Disa darë dhe dhe spesat. Dërsa këtu janë 4 kokra vezë të freskëta, janë vetëm për Aron. Edhe këtu disa barbunja, këto mora, ndërsa këtu të çanta janë akoma skondrinat edhe dy erëza që na dha ajo. Okej, unë bëra dushin dhe po ju tregoj rutinën time të re të darkës. Atëherë ky është Larsi Aven që është për fytyrë akneike dhe ky është xheli që unë po përdor momentalisht që është për akne dhe është me kortizon brenda, kështu që është mjaft i fortë dhe si paraqitet brenda është kështu. Por do të thoj që nuk e di, unë kam parë shumë rezultat, sepse po shikoj që aknet e tjera po dalin. Edhe mendova t'ju tregoja dhe juve rutinën time të re të darkës, po ashtu dhe të mëngjesit, sepse është ndryshe. Por që nuk ju rekomandoj ta merrni informacionin nëse nuk flisni më përpara me mjekun tuaj, sepse siç ju thash, është një krem që është i bërë me kortizon brenda dhe është mjaft i fortë sepse normalisht është bërë që të mund akne, domethënë. Pas i vendos në fytyrë, mundojmë që ta lë pak që thajt, sepse si që thash është si tip gjeli, edhe do pak që të thajt, edhe ka që ishte rutina e fytyrës, super e thjesht me dy produkte,
Edhe këtu po bëja pak flokët, thjesht i shtri, thjesht i thaj do me thënë dark, sepse nuk kam nerva të merrem me to. Edhe kaq i lë ashtu do me thënë, nuk ju bëjmë asnjë lloj gjeje tjetër. Sepse tani shoqëzoj zotit floku im në fund ka filluar që të marr atë formën e flokut që un kam pasur gjithmonë më përpara. Hey, mirëmëngjes, sot është dita tjetër edhe do t'ju tregoj the morning routine. Pasi më bërëmi të regova rutinën time të darkës, ta ndo që të regoj rutinën time të mëngjesit, për duke e shpirtor, sepse nuk jam të njëjtat, edhe si që thash dhe të video parë, janë gjitha produktet që kam të bëjnë vetë me akne dhe me fëtyrën time super akneoze, super të ndyshme, kështu që le të fillojmë, hapi parë që do njëm fëtyrën edhe do kthehem. Pasi njëm a fëtyrën, do përdor këtë larsin e Avene që përdora është njëjti do me thënë. E përdojrë dhe në mëngjesën e dark, por që të them të drejtën, është shumë i mirë. Më përpara përdojrë atë të Le Roche Posay dhe ajo është shumë i mirë, po duke qenë se kam fytyrë me akne, kur përdojrë këto tratamentet e akneve, është i larë si ma thamë pak sa lëkurën, edhe mu deshë të androja që të mirja një të përshtatshme që ishte kastile për aknet edhe ky vërtet e pastron e hidraton fytyrën, por që ka këtë të mi që nuk ta tham fytyrën edhe ka dhe një super erë, më përgjën shumë duke se ka marrë 12 euro o 12 o 18 se mbaj mund mirë, por që duke që se përdojë shumë pak se pasë sa hodha duhet të vego gjado me thënë, duhet të zjasi në kohë. Nuk e di arrua të thoja, po një gjë që po bërë shumë tani këtë periudhë që po përdorë këtë trajtimin e akneve është që çdo natë po ndroj qërçafët ose të paktën po ndroj atë të jastëkut, kullëfën e jastëkut, sepse ka të thotë shumë do me thënë. E duhet përdorë një gjithë monë ope, shirë të pastër ose farsoleta që do përdorë unë tani, sepse të paktën e të nuk mbari mikrobe edhe nuk ta acarin fytyrën më keqë. Ok, po e shplaj edhe po kthehem. Ok, në basi pra e shplaj fytyrën, po marrë këto farsoletat e një përdorimshme dhe po e fshi me këto, thjesht duke tamponuar në fytyrë. Sepse në këtu e mënyre nuk kanë asnjë mikrobë, sepse këto janë brënda, do vetëm nuk është se janë kontakt me ambientin, kështu që nuk si thënë fare mikrobe. Ok. Unë duke që se bëra një trajtim të fytyrës në brëmë, shikoni se si më kanë dalë gjitha aknet, edhe është një gjerë mirë do me thënë që dalin, dhe o thot që fytyra po pastrohet. Duke që se kam ta acaruar pak, po përdor vitaminën C. Hapi parë me thënë të jetë vitamina C. Kjo. Edhe... Iron. Dhe më pas po përdor hidratantin. Kjo në fakt ka dhe 1% kremi djeli brënda, por unë do t'i shtroj kremi djeli, sepse është shumë rëndësishme që ta përdorësh. Gjithmonë është rëndësishme ta përdorësh kremi djeli, po duke që se e bën këto trajtimet e forta, duke ta përdorësh akoma më tepër. Ok, vitamina C, pasaj e përdyt është hidratanti, kjo. Bioderma, quhet Sebium Sensitive, edhe këtë kam përdorur me kohë më përpara dhe ka qenë vërtet shumë i mirë. Edhe po e mbaroj. Okej. Bëhet fytyra super e butë kur i përdor këto produktet. E vërtet shumë e butë. Ok, edhe hidratimi mbaroi. Të vendos këtu pjesën që mbeti këtu të pjesa i qafës. Dhe hapi fundit, po e lë pak fare që të thahet. Hapi fundit është kremi djelit që nuk duhet të mbloj asnjëherë. Edhe unë këtu e kam të ri në fakt, e kam bler tani. Është ky i Le Roche Posay. 50% mbrojtje. Edhe të them të drejtë më pëlqen shumë, sepse kur vajta te farmacia i thash
Ok, po kërkoj një krem dielli që mos më ndros fytyrën dhe mos më acaroj aknet. Mbasi pam një mikremra që unë kisha përdorur më përpara edhe thoja jo, kjo më ndyros, jo kjo më bën akne, jo kjo ashtu, kjo kështu, më tha ok, po të sugjeroj të fundi që ka ardhur, edhe më duket se kjo është i ri, edhe më tha ta sugjeroj ta provosh sepse nuk të kryon as akne edhe mbetet mat në fytyrë. E thash ok, po e provoj edhe në fakt më pëlqeu shumë sepse nuk mbetet ajo fytyra e ndyrosur. Thjesht jep një shkëlqim shumë të lehtë në fytyrë. Edhe të tillë kishte edhe të pigmentuar, ishte edhe me ngjyrë, në mënyrë që mos përdoje fare fondatintën, por nuk kishte ngjyra ime, ishte ose e zbardhura fare, ose ngjyra e rrët fare, kështu që thash ok. Këtë periudhë po përdor këtë dhe më vonë nëse më mbaron, domethënë mund të marr tjetër nëse vjen në farmaci prapë. Okej. Okay. Edhe kaq ishte. Tani në fakt jam gati për të dalë dhe nuk do vendos asnjë gjë, as krem, as maskara, asnjë gjë. Thjesht do vendos këtë burro kakao të Labello sepse i kam pak buzët e thata dhe ky është pak fare me ngjyrë. Edhe kaq. Jam gati. Edhe kjo ishte edhe rutina e mëngjesit. Rutina e darkës dhe rutina e mëngjesit bashkë. Këto ishte gjitha produkte që unë po përdor për aknet, por si që thash janë produkte që nuk duhet i merr në farmaci pa u këshilluar me mjekun, me dermatologun tuaj, sepse janë produkte që janë të dhëna me recetë, kështu që nuk ja u këshilloj që ti merri, do të thënë të pak në kremin e natës, ndërsa hidratantin e mëngjesit është shumë i mirë ja u këshilloj, sepse është thjesht një hidratant për lëkurën edhe larsin, do të thënë. E vetëm e gjë që nuk ju këshilloj të mini, pa këshillimin e mjekut është ky kremi, sepse nuk vete mirë për të gjithë, domethënë, është një krem që është i bërë thjesht për aknet edhe për disa probleme specifike që ke lëkurën. Kështu që nuk ju këshilloj ta mirë nëse nuk flisni me dermatologun tuaj. Edhe kështu unë jam treguar edhe rutinën time të re, sepse është një rutinë e re që po bëj tani dhe shpresoj që të kem përmirësime, edhe pse në fakt po shikoj përmirësime. Të pak në të pjesa këtu po shikoj diçka, ndërsa këtu tani kanë dalë të gjitha aknet e reja dhe është më se normale, domethënë, sepse duhet të dalin ato në mënyrë që pastrohet fytyra. Edhe këtu unë shpresoj që t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe nëse ju ka pëlqyer mos harroni të bëni një subscribe atë poshtë dhe unë shpresoj shumë që të shihemi në video tjetër. Ciao.